Jam zhvendosur tani në këndin e intervistës, do të flasim për situatën e sigurisë në vend që vazhdon në fakt jetë në qëndër të vëmendjes jo vetëm mediatike, por edhe politike. Kam të ftuar sot zotin Arben Çuko, deputet i Partisë Socialiste, një herësh edhe antar i Komisionit të Sigurisë në Kuvendin e Shqipërisë. Përshëndetje dhe mirësevini, zoti Çuko. Faleminderit për ftesën. Kote e fundit, zoti Çuko, janë shtuar në fakt edhe deklaratat edhe akuzat e bëra nga ana e opozitës, ka patur edhe sot madje për përfshirje të elementëve të inkriminuar në policinë e shtetit. Cili është qëndrimi juaj për këtë çështje? Në radhë parë opozita nuk tha asnjë fjalë falënderimi për punën e fundit të mrekullueshme të policisë së shtetit, për kapjen e asaj bande, atij grupi kriminal dhe terrorist që terrorizoi banorët e thjesht, po dhe më gjerë, të Shqipërisë me sa del tashmë për 2 vite rresht. Është e reparë që kapet një grup i tillë me porositës, me vrasës, me pagesë. Nuk ka ndodhur asnjëherë. Ky është një nga rritjet më të mëdha të policisë shtetit. Dhe akuzat e opozitës besoj që jo vetëm që janë pa bazë, por e kanë tekaluar të drejtën e tyre. Sepse në tashmë në del që kjo band është e para 2 vjetve edhe më hershme. I kishin kapur këta, që tashi po sulmojnë dhe po edhin balt mbi policinë e shtetit dhe për ministrin e bëndshëm ras pas rasti dhe pas i llojit të drejti. Është vërtet që u krijuaj një gjendje goxha shumë e vështirë në sigurim për arsye të këtyre ngjarjeve. Po është vërtet edhe kjo që opozita nuk foli as i fjalë dhe me në krye zotin Berisha nuk foli as i fjalë për hedhje në erë të asaj shtyllës tensionit lartë. Ju bëj thirrje që të rikujtoni historinë e tritoleve të shtyllave. Dhe po u rikujtoj unë është një histori e tillë që filloi nga 98 dhe mbaroi në 2005 dhe rifilloi prapë në dhjetor të 2013-s. Asnjë fjalë opozita për këtë. Çfarë do të thotë kjo që nga 98-a deri në 2005-ën hidheshin shtylla tensioni në erë, u ndërprerën në 2005-ën dhe u rifilluan prapë në 2013. Besoj se gjithë bëjnë këtë lloj analize. Ju mendoni se hedhja në erë shtyllave dhe vendosja e Tritolit ka lidhje më pas edhe me ngjarjet e tjera, me shpërthimet, me atentatet? Jo, ky është një frymëzim politik. Hedhja në erë e shtyllave të tensionit të lartë në Shqipëri është me frymëzim të pastër politik. Aq më tepër që në fundin e shpërthimit u gjendën nafta, u gjendën tabela, nafta, taksat. Është thjesht frymëzim i pastër politik. Për këtë të flasje në opozita, pasaj të flasë për ato që nuk ka asiloj të drejte. A i djali, a i oficeri që akuzuan këto dy ditë e fundit, është një nga ata oficerë policie që pati guximin atë kohë të shkonte atje në Vlorë, të mërunte dhe të mbronte. Jo në Vlorë, por ajo video ishte e bërë në urën e Mifolit. Pati guximin që të përplasej me bandat në atë kohë, 97-ën, ku shumica absolute e policisë dhe politikanëve të asaj kohë ishin fshehur në përvryma. Është akuzuar në fakt si bashkëpunëtori Zanit Çaushit në atë video të publikuar nga Edi Paloka pa, dhe Partia Demokratike. Edhe një vëzhgus i përcip të asaj video e dallon që ai oficer u përplas me Zanit Çaushin, ajo dallohet aty. Ajo sekuencë dalohet që nuk ka të drejtë, edhe nga aq pak sekuencë filmike, dalohet qartë që ky njeri po përplasej me atë Xhanit Çaushin. E qartë, ndërkohë, kryetari i grupit kuvendor të Partisë Demokratike, pra zoti Paloka, edhe sot në një dalje për para medjave, është shprehur se mazhoranca, pra ju nuk keni pranuar kërkesën e opozitës për ngritjen e komisioni hetimor, që do të merret me emërimet dhe me shkarkimet në policinë e shtetit. Ka 22 vjet rresht që nuk ka ndodhur as i precedenti tillë që komisioni hetimor i opozitës të merret me ngarkimet dhe shkarkimet në policinë e shtetit. E para, e dyta. Këtë problem opozita e ka ngritur që para 2 muajsh. Dhe mazhoranca i është përgjigjur me tolerancën dhe me
me bashkëpunimin më të lartë të mundshëm. Kemi thirrur ministrin e brendshëm në Komisionin e Sigurisë. Kryeministri vet ka dalë dhe ka bërë interpelancë me kërkesën e Partisë Demokratike në kuvend për emërimet. Në kuvend për emërimin. Çështja sot u deklaruar që ministri brendshëm dhe kryeministri Partia Demokratike e ka quar prokurori për këto shkarkimet. Atëherë e gjithë kjo tregon që Partia Demokratike nuk ka asnjë lloj të drejtë të kërkojë ngritje komisioni hetimor, përderisa të gjitha hallkat dhe të gjitha shkallët kanë ardhur në mënyrën më transparente të mundshme. Çështja tashmë është në prokurori, sipas tyre. E qartë. Gjithashtu ka patur akuza nga ana e opozitës në lidhje me shkrirjen e disa strukturave në policinë e shtetit, apo edhe me shkrirjen e gardës republikës dhe kalimin e drejtorisë për ruajtjen e personaliteteve në nënvarsinë e drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, jo më tashmë në nënvarsinë e direktet ministrit brendshëm. Kur ka ndodhur kjo? Se që të realizohet ajo duhet të ndryshoj ligji i gardës, në stinjë nuk ka ndodhur asgjë. Rëndësi ka që... Është paralajmëruar në fakt nga ministri Tahiri një lloj reformimi. Kërkohet reformimi thellë në policinë e shtetit, në strukturat e ministrisë së brendshme, në strukturat e sigurisë kombëtare, që nuk është vetëm policia dhe ministria e brendshme, por është dhe shërbimi informativ kombëtar. Ka shumë. Sistemi integruar i sigurisë kombëtare përbëhet nga shumë halka, që se cila ka rëndësin e vetë. Ky sistem integruar do reformim të thellë se ky sistem ka ngecur. Ka ngecur. Pra, kjo s'ka të bëj fare. Reformën do ta shohim se si do e. Dhe s'ka të drejt fare ata ta bëjnë. Sepse që të ndodhë ajo që sa po përmendët ju, duhet të ndryshoj ligji. Dhe ligji akoma nuk ka ardhur në parlament, asë në komision. Pra, është një procedurë që do të zgjasë. Nga ana tjetër, që nuk shqetësohet opozita për shërbimin informativ kombëtar. Janë dy tablo të kundërta. Tablo e parë është që qeveria pasi lloj paragjykimi, shërbimit informativ të shtetit, i arriti buxhetin për këtë vit 12.5% më tepër se sa të gjitha vitet e qeverisë Partisë Demokratike. Për herë të parë, këtë vit, shërbimi informativ kombëtar mori 156 milion lekë më tepër se sa të gjitha këto vite. Kjo është tabloja e parë. Pra nuk ka asnjë lloj paragjykimi. Ndërsa tabloja e dytë është po përmend vetëm dy fakte, nuk po futem më thellë. Deklaratën e ministrit brendshëm që thotë që shërbimi informativ shtetëror nuk dha asnjë informacion për këtë bandën e terroristëve me Tritol. E para dhe e dyta. Është një nga detyrat themelore, parsore të shërbimit informativ shtetëror. Por dhe të Shqipërisë pjesëtare e koalicionit antiterrorizëm, koalicionit mbar botror të antiterrorizmit, që të jap të dhëna që i përkasin terrorizmit dhe konkretisht Al-Qaedës. Keni dëgjuar që ka 2 muaj që janë mbushur lajmet e botës me shqiptarë që shkojnë në Siri. Çka ka bërë kjo shërbim informativ kombëtar? Pra, ka dhe shumë të tjera, po unë vetëm këto dy fakte po përmend, dhe po dal, jo unë, shumica, ka dal konkluzionin që ky shërbim duhet ri strukturuar, duhet reformuar. Në fakt, nuk ka të bëjë fare me krerin e këtij shërbimi. Edhe nga zoti Andreu sot në dalje për paramediave pas mbledhjes së grupit të parlamentarë. Nuk ka të bëjë fare me krerin. Kjo s'ka të bëjë fare me krerin. Ka të bëjë që kjo hallk shumë e rëndësishme e sistemit të integruar të sigurisë tonë kombëtare nuk funksionon. Sepse po të funksionon dhe nuk do t'i kishim këto ngjarje. Është një nga detyrat e tyre kryesore, themelore, që të ndjekin terrorizmin. Nuk e kanë bërë. A është diskutuar sot në mbledhjen? Po na rrezikon, ne, e gjithë kjo, po rrezikon prestigjin tonë. Edhe të partnerët në kombëtar. A është diskutuar sot në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për këtë çështje, për një reformë të mundshme të shishit apo për çështje të ndryshme të sigurisë? Jo, nuk është diskutuar, kishte tema të tjera. Gjithsesi është shqetësimi jon, është shqetësimi jon. Gjithë kjo çështje është shqetësimi jon. Kto hallka nuk është vetëm policia hallka. Policia është ndër hallkat kryesore, po ju thash që ka edhe hallka të tjera të këtij sistemi, që është policia, prokuroria, gjykata, shishi. Është një sistem që një hallk mos funksionon, e gjithë sistemi nuk funksionon
ashtu si duhet. Çfarë mendoni o zoti Çuko se duhet bërë konkretisht për shërbimi informativ shtetëror? Nga duhet nisur kjo reformë? Shërbimi informativ, unë nuk jam specialist. Ekziston me një ligj të 98-s në dijenim tim. Para ekziston me një ligj të 98-s dhe kushtet dhe rrethanat kanë ndryshuar, ka kalu mbi 15 vjet me atë ligj. Dhe kushtet e reja, rrethanat e reja, pjesëmarrja jon në koalicionin antiterrorist mbar botror, pjesë keni jon alati NATO-s, kanë ndryshuar kushtet totalisht dhe me ndryshimin e kushteve konkrete të cilat po kalon Shqipëria bashkë me të dhe shërbimi informativ shtetëror, kuptohet që këto duhen shoqëruar me ndryshime ligjore, strukturore, profesionalizëm. E qartë. Ndërkohë, Kryeministri Rama edhe në seancën e ditës së njëjtë, të njëjtës së shkuar në kuvent, ka paralajmëruar një reform ligjore në fushën e sigurisë. Gjithashtu edhe është folur sërish për ngritjen e byros kombëtare të hetimit. Nëse mund na thoni diçka më shumë, a janë pasur identifikuar fushat se ku do të ndërhyet, çfarë duhet bërë, më konkret? Këtë çështje të ngritjes së byros kombëtare të hetimit e kemi pasur në një nga prioritetet, e kemi shpallur dhe në programin ton elektoral dhe në programin ton qeverisës. Ekspertët kanë gjykuar që në këtë sistemin e që sapo përmenda tashmë, nuk shkon diçka. Nuk shkon diçka, sepse ndryshe nuk mund të kishim gjithë to ngjarje, gjithë to probleme, gjithë të pa fuqi, le të themi, të shtetit për të luftuar jo ashtu siç duhet krimin. Atëherë, me që nuk shkon diçka, është gjykuar që të ngrihet kjo si hallk shumë e rëndësishme e luftës mbar institucionale ndaj krimit dhe sidomos krimit të organizuar dhe terrorizmit. Për më tej, për hollësirën tejshme, unë nuk mund të flas dot sepse nuk kemi akoma për para projektin. Po çfarë strukture do të jetë byroja kombëtare e hetimit? Do të jetë një strukturë koordinuese mes policisë dhe prokurorisë? Mund të të kthej një përgjigje të saktë tashmë sepse nuk kemi para akoma dokumentin themelor, e cili kuptohet është ligji. Po në lidhje me reformën ligjore në fushën e sigurisë, çfarë pritet? Çfarë përfshin? Kjo përfshin apo është vetëm thjesht pjesa e ngritjes byros kombëtare të hetimit? Midis të tjerave nën kupton edhe këtë, nën kupton edhe ndryshimin cilësor ligjor të ligjeve në të cilat veprojnë forcat armatosura, ndryshimin cilësor ligjor në cilët vepron policia e shtetit dhe garda e Republikës, po kështu dhe përfshin, pra është paketë e plotë. Është paketë e plotë sepse ju thashë që është sistemi i tërë shtetëror i integruar që duhet rregulluar të gjitha këto hallka në mënyrë të tillë që të ecë përpara. Në këndvështrimin tuaj, zoti Çuka, gjatë javëve të fundit e ka patur një rritje të aktivitetit edhe të ngjarjeve kriminale, mashkase edhe nga ngjarjet e fundit që kanë ndodhur dhe cilat janë arsyet sipas jush? Ngjarjet kriminale kanë pasur një lloj rritje, por rritjen më të madhe e ka pasur zbulueshmëria dhe kapja e këtyre bandave nga ana e policisë. Kjo është një luftë e vazhdueshme e ashpër dhëm për dhëm midis shtetit dhe bandave kriminelëve, krimit organizuar. Rëndësi ka që vullneti i plot i qeverisë, i policisë shtetit, është në këtë drejtim që të luftoj pa kompromis ndaj krimit, sidomos atij të organizuar dhe terrorizmit. Kjo është një luftë e përjetshme midis të keqes dhe të mirës, midis krimit dhe antikrimit, midis shtetit dhe bandave. Do të vazhdoj, rëndësi ka që shteti, organizmat e ti, mekanizmat e ti, ta luftojnë pa kompromis dhe me vullnet plot. E qartë, ndërkohë nga ajo që raportojmë dhe nga ajo që mësojmë ditë pas dite, shikojmë një krim më të sofistikuar dhe më të përparuar, por a është policia shqiptare në gjendje për të përballur edhe në aspektin teknologjik, edhe në aspektin e informacionit, edhe në aspektin e përgatitjes së trajnimit? Gjithmonë krimi është një hapë përpara, edhe në teknologji dhe në forma dhe në metoda. Megjithatë, ju thash, kryesori është vullneti. Vullneti në radhë parë politikë i qeverisë, i mazhorancës, dhe në radhë dytë vullneti profesional i njerëzve të policisë që kanë për detyrë ligjore dhe kushtetuese. Vullneti politik i mazhorancës u shpre shumë qartë, shumë hapur, shumë domethënës me miratimin e buxhetit. Për herë të parë, policët do kenë rritje rroge 25%, nuk ka ndodhur kurrë. Që për një herë 25%
e fundit dhe deri në 100% për funksionet të caktuara. Pra dy fish. E para kjo dhe e dyta, buxheti i Ministrisë Brendshme për pajisje teknike dhe teknologjike ka një rritje të jashtëzakonshme në krahasim me vitet e tjera. Ky është vullneti i qeverisë. Që me që siguria dhe rendi publik është prioriteti i parë pas integrimit, atëherë qeveria shpreh vullnetin e saj konkretisht duke mbështetur financiarisht dhe me paket reformuese policinë e shtetit. Ndërkohë, çfarë sjellin tek policia e shtetit deklaratat politike, zoti Çuko, sepse ka patur vërtet deklarata nga ana opozitës, por ka patur kundërpërgjigje edhe nga ana juaj, nga ana e majorancës. Pra, në fakt policia duhet të qëndrojë larg politikës. Padyshim që të gjitha këto sulme politike ndaj policisë shtetit normalisht janë shumë të dëmshme për policën të gjitha niveleve. Dhe kjo sjell shpresojnë ata që bëjnë të tilla deklarata të sjell një lloj stepje. Në fakt e kanë gabim. Ata janë pjesë e shtetit shqiptar, edhe opozita është pjesë e institucioneve të shtetit shqiptar. Dhe ata do të japin mbështetje plot policisë shtetit, le të bëjnë luftën e tyre politike. Po politike ana, dhe s'ka pse sulmojnë policinë e shtetit. S'ka pse sulmojnë policinë e shtetit. Le të bëjnë luftën e tyre politike, që u takon si opozitë. Kjo është çështja. Prandaj e nisa fjalën time duke thënë që ata nuk kanë thënë një fjalë falënderimi për këto tre aksionet e fundit të policisë shtetit, që s'ka ndodhur asnjëherë. Aksione për kapjen e tashtojë të banda e Tritolit, po? Pa dyshim, jo banda e Tritolit, banda terroriste, sepse efekti tyre ishte përveç se marrjen e jetëve të biznesmenëve, të njerëzve të thjeshtë, të politikanëve, të zyrtarëve të shtetit, efekti tyre ishte hapje njalli paniki fort në popull. E pra opozita du të në ratë partë të dali dhe të flasë hapur dhe të falenderoj policinë e shtetit. Që, jo thash, është rasti pa precedent të jetë kapur bandë vrasësisht me pagesë në Shqipëri deri sot. Të bëjnë këta njërë, pasaj le të bëjnë luftën politike. Pra të japin mbështetje policëve në luftë kundër krimit. Pasaj le të bëjnë luftën politike që u takonë. Në media, në institucione. E qartë. Ndërkohë, gjatë këtyre 4 muajve të partë të koalicionit të qeverisës PS-LSI, ka patur edhe shumë emra zyrtarësh, madje edhe ish-ministrash të kallëzuar penalisht në prokurori. Por ende, në momentin që po flasim, nuk ka, le të themi, zhvillime në lidhje me këtë çështje. Mos ndoshta prokuroria po flet mbi dosje, ka një lloj apatie. Po presim. Po çështja është, unë e kam thënë, edhe prokuroria e shtetit dhe sistemi i drejtësisë në përgjithësi është pjesë, është hallk e këtij sistemi të integruar. Ne tashmë ne po presim konkretisht hapa konkrete nga prokuroria, sepse jemi të detyruar nga mbështetja masive e votuesve shqiptar që të kërkojmë nga institucionet e shtetit shqiptar luft pa kompromis ndaj korrupsionit. Prokuroria ka pjesën e saj këtu dhe ne po presim që prokuroria realisht mos flerë mbi dosje, po të filloj punën dhe të përgjigjet atij vullneti politik për të cilin shumica, e cila është shumicë shumë më gjerë, u mor. Pra, një nga pikat që u mor mbështetja kaq e madhe e popullit është dhe lufta pa kompromis ndaj korrupsionit. Le të bëj punën e vet prokuroria. Ndërkohë, kur ndodhin akte të tilla kriminale, të gjithë nxitojmë në farë mënyrë të drejtojmë gishtin nga policia e shtetit, por veç policisë së shtetit. A janë struktura të tjera të ngarkuara me faj në raste të tilla, siç mund të jenë gjykatat apo edhe prokuroria? Ju thash edhe një herë që ky është një sistem i integruar. Policia është një nga hallkat, është hallk shumë e rëndësishme, por nuk mjafton. Është prokuroria, është shërbimi informativ shtetëror, policia, prokuroria, gjykata. Është një sistem i tërë. Edhe në një sistem demokratik, në një shtet demokratik, duhet funksionimi korrekt dhe ligjor i gjithë këtyre hallkave në mënyrë të tillë që të fitoj ligji,
të fitoj e mira. Në fakt, ka patur një lloj reforme cila është në vazhdim në strukturat e policisë, por çfarë nevojitet të bëhet më shumë në mënyrë që policia të jetë në lartësinë e dur për të përballur me rrjetat kriminale? Duhet shpejtuar dhe thelluar reforma që ka nisur. Paralelisht me këtë reformë, më tepër? Me cilën reformë? Veç pjesës policisë. Po flasim, bërë pyetjen për policinë? Për policinë. Veç thellimit të reformës në strukturat e policisë, çfarë duhet bërë më shumë? Po, fjala reform, termin reform nuk ka të bëj thjesht me strukturën, por në radhë të parë ka të bëj me konceptin kryesor, ligjor. Pastaj fillon struktura dhe menaxhimi i personelit. E gjitha kjo është një sistem i duhet të jetë një sistem i kompletuar. Prandaj them që unë inkurajoj thëgjen politike dhe policore të strukturave, në si zbënsme, ta shpejtojnë dhe ta thellojnë këtë reformë. Ju falenderoj. Ishim me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Arben Çukë, njëherë është antar i Komisionit të Sigurisë, diskutuam për çështjen e sigurisë në vend, por edhe për ato reforma të domosdoshme që duhen ndërmarrë gjithnjë në aspektin e sigurisë. Ju kujtoj se për të informuar në lidhje me të rejat më të fundit në çdo moment të ditës, ju mund të klikoni në faqen tonë në internet oranews.tv. Ky edicion informativ përfundon këtu, të nderuar shikues, vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve Ora News bashkë në rëpafshë.